Ka edhe nostalgjik për këtë kohë, nuk ka, shikoj, kur neve flasim për nostalgji, ka dhe një problem tjetër, nostalgjikët e atij regjimi që mbështet si këta pa të forcë politike. Zot ke nostalgjik. Nostalgjik, jo, pse, do më thonë çështja. Nostalgjikët janë një akuzë shpeshherë, sepse mënyra se si neve kujtojmë është ka një fushë të tërë debati akademik mbi atë që është kujtesa historike. Që këtu prapë kërkon të politizohet. Kujtesa historike, ashtu si dhe vetë shkrimi i historisë, janë le të themi forma të diskursit, të një diskursi thellësisht politik. Nostalgjik ka për shembull kudo për periudhën e saktuar historike. Kudo ka. Çështja është që shpesh herë ata që neve quajmë nostalgjik komunizmit, ata shpesh herë janë dhe një akuzë ndaj asaj që është Shqipëria sot. Mos harrojmë të, nëse shkon për shembull në qyteza si Gramshi, në qyteza si Poliçani, janë krejtësisht vdekura. Për ata sistemi i kaluar është pikërisht industria rreth cilës ata ushqeheshin dhe jetonin. Me rënien e atyre industrive, pra ata nuk është komunizmi si sistem. Ata kanë humbur identitetin, format e tyre të jetesës, pra ata janë në një krizë të jashtëzakonshme, sa ekonomike dhe aq identitare. Kështu që ne duhet të bëjmë kujdes me ata që quajmë nostalgjik. Plus pastaj që kur vjen puna te kujtesa historike nuk është asnjëherë e unifikuar, është gjithmonë polisemike, është gjithmonë një hapësirë debati, një hapësirë e cila është gjithmonë e mbushur me tension dhe është mirë që të jetë kështu, sepse ky është pluralizmi. Dhe në fund fare është e drejta kushtetuese e kujdo shqiptari që të mendojë për të shkuarën dhe të ketë bindjet e veta politike dhe ideologjike.